Atëherë, sapo kemi dalë nga një mbledhje, e zhvilluar nga dhoma lokale e avokatisë Korç, në kuadër të vazhdimit të kundërshtimeve tona rreth hartës gjyqësore të miratuar me vendim të Këshillit Lart Gjyqësor, dhe vendimi me shumicë, po themi thuajse anonime në dhomë, ka qenë për vijimin e bojkotit pa afat. Natyrisht ky bojkot pa afat nënkupton deri në marrjen e një vendimi nga Këshilli Drejtues i Dhomës së Avokatisë së Shqipërisë, i cili në informacionin që ne kemi është këto 2-3 ditë. Bojkoti do të përfshijë të gjithë seancat gjyqësore, përfshir përjashtim bëjnë seancat për masat e sigurimit personal dhe seancat për sigurimin e padisë. Kjo për shkak se duhet ta bëjmë publik qëndrimin ton. Qëndrimi ton nuk është të futim në kolaps sistemin. Qëndrimi ton është të dëgjohet zëri për ndryshuar atë pjesë nga ky variant i artës që ne e konsiderojmë të papranueshme. Ky është një vendim i kushtuar në afat vendimmarrje, siç thash, nga vendimi që do të marrë Këshilli Drejtuesi i Dhomës së Avokatisë së Shqipërisë që mblidhet këtë ditë. Domethënë ju pas keni një lloj tërheqje të madhe për sa i ja, përket masave të sigurisë. Ja. Nuk kemi asnjë lloj tërheqje, ne kemi bërë duke paralajmëruar një protestë, një bojkot për masat e sigurisë personale për 2 ditë, duke i dhënë gjykatës gjithë hapësirën e nevojshme që trakordonte punën, sepse ne nuk mund të kalojmë dhe nuk jemi për një për të prodhuar pasoja në kolaps. Çfarë nuk kupton kjo? Nëse këtu në Korçë do të kemi çështje të rënda, po themi të një krimi të rënd, të cilat ne do të vazhdojmë të bojkotojmë, ne nuk mund të lejojmë dhe nuk mund të mundsojmë me papërgjithshmëri, po themi atë cënimin e interesit publik që do të ishte izolimi i personave tepër të rrezikshëm që prodhohet në çështje normale të tilla të rënda. Apo ka realisht keni shpresë, le të themi duke nisë jeni në opozitë për nëse mund ta quajmë majorancat ato të cilët nuk kanë reaguar apo nëse edhe shoqata në qytetarë. Jo, në komunikimet që kemi në komunikimet që kemi ne kemi mbështetjen e gjithë faktorëve, qoftë faktorëve të pushtetit lokal. Ditën e shtunë ne kemi pasur dhe një agjend të tillë takimesh me përfaqësues të pushtetit lokal, por edhe me përfaqësues të legjislativit të zgjedhur që janë në rajonin e Korçës, të cilët na kanë ofruar të gjithë mbështetjen e tyre edhe deputet. Pra, mund ta konfirmojmë këtë pjesë dhe natyrisht ne nuk po ngelemi thjesht në kuadrin e protestës, e cila natyrisht mund të vijë një zë që mund mos merret në konsiderat, ne po faktorizojmë dhe po përfshijm të gjithë ato elementë shoqërisë dhe të institucioneve të cilat janë të interesuara për qëndrimin e gjykatës së apelit Korçë, për qëndrimin e gjykatës së Pogradecit, e cila është në jurisdiksion, po edhe ndoshta edhe për qëndrimin e gjykatës administrative të shkallës së parë, sepse mendojmë që cënohet rënd aksesi në gjyqësor dhe interesat e ligjshme të gjithë qytetarëve.